Selam aleikum hoxh, nëse mrim në xhamin rekatin e tretë të akshamit, si duhet plotësuar namazi? Wa aleikumus salam wa rahmetullah. Pasi imami jep selam, ti qohesh dhe plotëson rekatin e dytë. Më pas rekatit dytë, do bosh të hijatin, pastaj qohesh, plotëson rekatin e tretë, më pas të hijatin, dhe kjo është namazi e akshamit, pra, për derisa e ke arrit një rekat me xhamat. Zoti ju rujtë.